Kjo thot ka bildi radikale, u pe thomë në kom realist. Asht njës ka mërësi, më thonë Fatmir, pëse në le anglaq. Në kom thonë, ju në këni lën mu. Edhe është absurde me thonë, tash nësë po kena mërësi me kriju venet punës. Më thonë, është veç dëpsi... Nësë po dina me kriju ve. E me Albinin, a ki kontakte me... Qa shumë është i papërgjeshëm, sa nuk e kuptën qa ka ndurë. E pyta, e pyta një kafe, më tha jo, vetëm një gotuji. Ka që kam nevoj, në zyret e Berati është Fatmir Humolli, deputeti, i cili është për momentin i pavarur. Ka qenë i levizis e vetë ndosje, kena shumë për me vol, po ka të shka me bankën e funet. Let's go. Hajde. Hajde. Qyshe lype, një gotë uj. Pasës të ishte kafe. Qyshe ne, edhe një mirë. Këta që në konë vetë ndosje janë dijet një. A mirë, si zoti ju mori mirë. A Fatmir, a zoti ju mori Fatmir, është ama mirë, ha? Për mua njaj. Po, po ma kanë gjitha një Fatmir. Po, po ma kanë gjitha. Po, po ta kanë gjitha? A dhe po si kanë familje shtë që ke trashegua një të kona jo? Jo. Zakonisht të na i kena? Jo, i kanë thonë për një amel tjetër, edhe kur u shku me më regjistruat e... Mo. Atje, si ku a kujtu, a, ma kanë gjitha një Fatmir. Më interesant se qërë edhe Fatmir se idiot, po getë në lap ka pas Fatmira pak ma shumë se za në pjesë tjera. Jo, unë konë kohë kërë ka ndosht më dëshmu si shqiptar. Interesant, a? Êshtë që e për ju, tash 68, po me hershme që njerës kanë fillu me me ndu. Aha. Po tash që e general tash njeve nga ka pregadit për i po venë që rduhet. A ki i fëmija, e këtë gjithë të emrat si kur baba jetë ajo? Jo. Jo, okej. E këtë ndryshe. Jam gjitha emrat... Shqiptar, shqiptar. A në gjini që so, a në një farë... Mëte e kom intervistu, po, Fatmirin... Kena për formje të kundë, ta... Po, po. Pej fillimit këla post. Pej fillimin. Ama kur njëri ma të lera... Qërën, ky i ka taku që soj leke që kësë dhe... Akronimi do këtë agresio, adin leke që kësë, apëdin... Do këtë nervës do këtë, apëdin akronimi... Po, unë e nështë ta ka mundësia pa ta intervistu për rrët parë, për një 20 vjetë nështë ta, apëdin... Një më konë në zerë janë kuha, adikon... E gjithë më ka thyj me butësi, dhe më thonë... Kur se këmë posë... I ka bindjet radikale, po nuk i ka paracitin radikale, dhe më. Që kjo thot ka bindje radikale, u për thomë në kom realist. Po radikale, po. Mirë, dhe. Që kjo në tjetë me zhjithë në i debati. Dhe më thonë, fantastike, mu abetin gjitha këna posë mira, po. Kjo është, Fatmiri është, që më thonë, epitu manjerit, që ti mund është më konë, absolutisht, i bindu një detuja, ama mund është mi thonë mirë patësura, pa u do këtë nërvëz. A dhe rëgudan kërë këtë bëhanë? Jo, është për muë, për shumë njëri që më përshtatët, veç pëse e din mendjën të me, më do këtë i poshtër. Jo, shumë ma korrekt është për... Ja një 60 veta në kuvend që në përshtatë, që? Që është ma korrekt, ma korrekt e me thonë mendimin e vetë, dhe balavacimi me mendimin mendimin ndryshe edhe nga pasurën të dyve. Unë e kom pasur këtë problem gjatë ilegalis. Shami ka një kategori, kur nga bëshin informacionet, nga bëshin informacionet që është këshën qef nga. Po, po, ja po qefin. Ti gjinjerume. Sikur, për shami, drejtori është në zyre, a i nuk mund e gjithë shkofshin me i përcilët, po i ka informacionet. Nga tash ishëm në ilegali, ljest nga bëshin. E hështë dretolla, është të dëshmur, a i seher vike, gjithë mund është tyke me neve. Po dhe ushtyke në kuptimin, dhe tash na e kreshme realitetin objektiv për hyzdrisë, jo për aty në që në kështë informacion. Na kështë në nevoj për unitet, më rrana të burgosën e politikë, po, po ishën tash edhe një kategori, hajmë, na, dhe nuës, shqiptarës, a bënet bashkë dhe? Po qarë u bëshën bashkë, edhe tash, pas qare e kryu një unitet si shqiptarë, edhe tash, ata që i theshën vetit bukur kriminella, sët, nuk u theshën për balafacu me neve. Se na jeshëm një për gjithë, pa marësështë jeshë për shumë për një denim tjetër. E që së mujtë e me gjithë të unitet në vëvë, në me i bërë që ta? Po, është tash, kur jënë të lirë, njërës kanë... Duta të bërë bashkë. A e shumë e kanë në bërë në vëvë këtë lafë, që të lafën? Ata i kanë mojtë zjo, ta pa të jetë i njërë. Këtë berat e dhe, për shumë, dhe i 2004-ën, vëveja shumicën këta
grupi që janë kon me Albinin, se VV janë po më vonë, se VV ne ka ndërtuar kë vlloj Liburnit. Po, agi çuçevanë. Fatosali. Fatosali. Edhe këta ja kanë marr çat program Fatosit. Po, më ne kanë i Fatosit. Po, dhe Fatosit, gjonë së vendjat, hejda pa që për një vjenë. Po, e përshme Albinin, e patë një parë. Edhe, ta shkërë bëshin protestat, unë i kisha një general tret lëke që kësë, edhe i thesha, dilin ju në protestat, se për mu ishë jo korekte, ta shë një luftarë, ju ka me pushën kra, me dojnë me protestuë, me ofendu një policë, se me gjuhë dikon me vojë, ose me të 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 Jam ka aty të rje. Konceptit të ndumit nuk ka ndryshu. Për shumë, vetë vendosja, për shumë, fëshati ka marrë të i besu popullit. Tash, vetë vendosja nuk i besu popullit. E shumë të kuvendi, jam ka 5 herë, dhe bashkë e kompërtit me vëmendje, që i pak i vëqumë atje. Po tani, vishin do musafir pak, vike i Sarkorinica, tani vike e Manramani, Liburnin, dhe thakën po. Liburnin, Qa po bisedohet të ta, më nëshme ka të tjë pak? Ja, është mu, për fatëm respektojnë, krejt deputeteve të vendosis, edhe qeveria, nuk është që së më respektojnë, se më rekomë thonë qartë, në rekomë thonë mrena në grupë parlamentar, pikpomjet e mija, që nuk jeni me mu, edhe tash edhe në kanë posë mërësi edhe më më përcil në hapë të nejë. E tash, asë një s'ka mërësi më më thonë Fatmir, pëse në lehen dhe që, më rekom Se në fëshata elektorale është që shkëmë thonë une. Nuk është fëshata elektorale që shkëmë një të punu sëllë. E, a ka që shtë shumë njerës për përpërsynin që na i dina? A do ka njerës që pëtërim më bashku që tjetë, që a i farë? Bon ka fundit, bon ka parë. Bon ka parë, pa da povë që që ka njësë. Une nuk du me i punu asë me i fëtu kërkën për për e po a i vetë. Se tash mund nuk është emergjente me gjithë kusht me konë që shkëmë une. Dhe tash, kanë mërësi pak më ndryshe me zhvillu, unë e besoj edhe në shumë që edhe fëshat elektorali, këmë thonë, anë nuk kemë punëtur, sa ka venet punës që mujna me kriju. Edhe, unë, këmë thonë, Gjermënia në kilometer 4 orë është me varfën se na. Edhe është absurde me thonë, tash nësë po kena mërësi me kriju venet punës. Me thonë, është veç dëpsi... Nësë po dina me kriju me. A kënë tërme me Levis me nëjë partija, po përdo me... Ja, nuk me hirës. A je i vetëmi i pavarë për momentin? Ko dhenë? Po, është edhe Akia. Edhe Akia, po. Akia, nga thonë, tjetër koncepte ka shkput ato për i vetëvendosjes. Me që sharokë, me thëtë, me që aja ku i shku në Akis aty të në tavëllinë dhe të karriga. A të kanë dozi, a Kanë respekt s'po, me respektin t'a bënë edhe kundërshtori edhe mi. E të manë punë në shpatë shrutinja, sa li zime në mramë. Edhe mu më ka dokë jo korekte me nejtë mo ato. E me Albinin a ki kontakte me tashti personalisht jo? S'ka me besedu se tash mo besedu. E s'ka me kur qa me dhe folë me dhe ta? Na i këna sharu me ku. Tash, ose aj duhet me përmbojt fjallëve, ose me ka vend mo. E që ka pëtë thë ataj e që arështë e tjemë qërë? Jo, së këmë tentu me bisitur. Jo, me Hekuronë, me Ministrën e ke pasë dëfarë të polemika? Jo, Hekuronë e këna pasë polemika për s'lartë, në këpëtëmë që më ka dokë shumë naivë, edhe ka marë sektorin që shumë të shkurë puna e zemës të njëri, sektori financave është zemër. Absolutisht. Edhe tash, kër nuk puna zemëra, gjithë shka shumë kesë. Edhe ajo është i që shumë është i papërgjeshëm, sa nuk e kuptojnë që ka ndurë. A mërën që nuk e dhejnë, a e bërën në qëtojnë? Unë e po kom dëshirë që se dhejnë. Sa një mirë, apet për... Për ju labra, e këne me pësitu, në kanë gjatë këne me folë. Për shemë të së më pësitu me Fatmirën asë njerë, unë e së intervjisa që vibaj, po kam qekë ka pak edhe më shku në të kalumen. Na e në të jetu me një situatë mjaftë ndishme, Po në e përserisin historinë, Fatmir, si më thonë. Êshtë saktë, është. Avdin, është. Shumë faktirin, Fatmir. Biseta pas ka pekon interesant. Po, vim. E të gjarëni, edhe kanë më këshirë në... Njësënish. Falim dirit, shifemi. Trungi.